Skënderbeu mposht Partizanin me një ndeshje të dominuar krejtësisht për 90 minuta dhe merr kryesimin pas 3 javësh kampionat, me vendin e parë në kuotën e 7 pikëve së bashku me Kuksin. Skënderbeu pa Jashanicën dhe Osmanin ishte Fidan Aliti në qendër të mbrojtjes, me Nimagën në mesfush dhe treshen nga Vazaj James dhe Sowe në sulm. Është pikërisht sulmuesi nga Gabia që shfaqet i rrezikshëm në zonë pasipas 2 minutash, në fillimisht Hoxha i thotë jo. Edgar Çani, kthyer në thellësi të mbrojtjes, gabon në një pasim që përfiton nga Vazaj, lirohet dhe godet shtyllën, por Sowe nuk e shfrytëzon dot rikthimin e topit. Menjëherë më pas është në sulm Partizani me Edgar Çanin që Prirtas nuk gjen dot portën e mbrojtur nga Shehi. Skënderbeu gjithsesi është superior me lojë dhe raste. Në minutën e 19 Albanoxhës i duhet të shkrijë talentin e tij për të devijuar një goditje të bukur të James. Super reagimi i portierit të Partizanit, por është në telashe pasi skuadra Julianos është në vështirësi. Në minutën e 42 Partizani ka rastin e parë në portën e Shehit, por Andorjan godet dobët dhe këtu mbyllet pjesa e parë pa gola, ndërsa pjesa e dytë nis pa ndryshime. Progni provon të gjejë golin, por pa sukses në minutën e 47, teksa Skënderbeu godet sërish tyllën, këtë herë me James, ndërsa Sowe nuk arrin sërish të përfitojë nga kthimi i topit. Juliano përpiqet të rikuperojë duke futur Vilën dhe Sukaj, por menjëherë pas këtij zvendësimi janë çarët që shënojnë. Vangelis gjeth një vertikalizim perfekt për Sowen që këtë herë nuk fal dhe shënon golin e avantazhit. I çliruar nga ankthi i rezultatit, Skënderbeu shton akoma më shumë sulmet drejt portës së Albanoxhës, teksa është Gavazaj që ndalet nga portieri kuq. Ndeshja po kthehej në një tortur për Partizanin dhe në minutën e 86 ka një penalti në favor të Skënderbeut me Trashin që e tepron me fanelën e micit në zonë. Nga pika e bardhë, Sabien Lila i fiton duelin me Hoxhën. 2-0 dhe mbyllet këtu me festën e Skënderbeut që i gëzohet një fitore të merituar dhe nuk fitonte nga fundi 2015-s me Partizanin dhe për më tepër tani është në krye të tabelës. Për Partizanin, 3 ndeshje pa fitore, pa asnjë gol, këmbanat e alarmin mbijet edhe më të forta.